ka dy momente mendojun që janë shumë të rëndësishme. Një është pjesa e shumës mujore të përfitimit financiar, i cili sigurisht është I ndërlidhur edhe me situatën e përgjithshme ekonomike të vendit. Ajo çfarë është të paktën shumë pak e kushtueshme, se mund mos jetë shumë e lehtë, është që ne duhet bëjmë maksimumin e mundshëm për të lehtësuar sa më shumë të gjithë iterin e hallkave administrative për të arritë deri tek lehtësim marrja e të drejtës. E di që nuk është mirë diagnoza laboratorike, por jam I bindur sepse ka fillu projekti kombëtar për ta përmirësuar këtë gjë, deri në nëndor do të jetë zgjidhur edhe kjo pjesë. Qoftë me Këshillin Bashkiak, qoftë me presionin pozitiv në qeveri, ndoshta edhe lehtësira tjera për grupin tuaj, do të thotë te pagesa e energjisë, te tarifat lokale, te taksat lokale, se taksat kombëtare pastaj janë botë zero fare, s'ka më asgjë. Për me lehtësu. Këto janë ato që ne marrim përsipër dhe besoj se e mbajmë fjalën.